Atentati mafiozi së mërkurës në mbrëmje në Milot, që kishte si bilanc 2 viktima dhe 1 plagosur, vijon të mbetet pa autor. Në orët e para të mëngjesit të sejntes, policia e Lezhës shoqëroi në komisariat 10 persona që mund të kenë dijeni rreth ngjarjes. Forcat e policisë po ushtrojnë kontrollin në të gjithë zonën për kapjen e autorëve, ndërsa dyshohet se viktima dhe i plagosur janë qelluar nga 2 persona. Klodian Dreca, 28 vjeç dhe Taulan Prendi, 25 vjeç, që udhtonin me një mjet Golf 5, mbetën të vdekur në mbrëmjen së mërkurës, kur mbi ta u shkreën Breshëri Plumbash. Në prit mbeti i plagosur dhe vllai i Taulantit Aurel Prendi, 21 vjeç, i cili u dërguar në spitalin e Lezhës ku i dha ndihmë mjekësore. Ngjarja u regjistrua rreth orës 21 tek ura e Milotit në rrugën e vjetër Lezhë-Laç, ku tre të rinj po ktheshin në banesën e tyre në fshatin Plan, pak kilometra larg vendit të ngjarjes. Në vend ngjarje u gjet një Kalashnikov dhe një pistolet, ndërkohë që forcat e policisë vijojnë hetimet për zbardhjen e plot të vrasjes së dy fishtë.